Në këtë kopsht në Misër rritet një thesar që shumica e njerëzve e shkulin pa e ditur çfarë humbasin. Bëhet fjalë për amarantin ose llabotin. Shumë e konsiderojnë një barë të egër, por në fakt është një bimë me vlera të larta ushqyese. Gjethet e saj konsumohen të freskëta në sallat ose gatuhen si spinaçi. Edhe farat e saj janë të ngrënshme dhe konsiderohet një nga drithërat më ushqyese në botë. Po ju, e njihni këtë bimë apo do ta kishit shkulur?